Përshëndetje nderuar teleshikues, jemi së bashku në këtë fillim javë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion, edicionin informativ të lajmeve. Mes drejtorëve të burgjeve të shkarkuar javën e kaluar nga Ministria e Drejtësisë është edhe drejtori paraburgimit të Sarandës. Ministria e Drejtësisë e Tilda Gjonaj njoftoi para dy ditësh pranë datën 28 tetor në një konferencë për mediat shkarkimin e disa drejtorëve të burgjeve për shkelje të rënda. Mes drejtorëve të shkarkuar ishte edhe drejtori paraburgimit në Sarandë, zoti Hajri Goxhaj. Kontrollet e kryera kanë evidentuar shkelje të rënda, shkelje që rrezikojnë sigurinë e burgjeve. Ajo në fjalën e saj u shpreh se mbas këtyre shkarkimeve është hapur gara për 23 drejtues të burgjeve dhe paraburgimeve në të gjithë vendin. Në shkollën 9-vjeçare 9 tetorin qytetin e Sarandës, gjatë një aktiviteti të organizuar në kuadër të muajit të letërsisë dhe të arteve, nxënësit kanë zgjedhur qeverinë e nxënësve, presidentin si dhe senatorët. Në shkollën 9-vjeçare 9 tetorin Sarandës është organizuar një aktivitet me moton të drejtosh. Aktiviteti i cili u shoqërua me zgjedhjen e qeverisë nxënësve pati mbështetje dhe solidarizimin nga të gjithë nxënësit e kësaj shkolle. Në zgjedhjet e zhvilluara për qeverinë e nxënësve u zgjodh presidenti i qeverisë nxënësi Erion Çumani, i cili mbas zgjedhjes bëri betimin përpara gjithë nxënësve të kësaj shkolle. Krasti u zgjodhën edhe senatorët. Në lidhje me organizimin e këtij aktiviteti për zgjedhjen e qeverisë nxënësve dhe drejtuesit e saj, për kamerën tonë ka folur mësuesja e kësaj shkolle, koordinatorja Fatmira Duka. Përshëndetje. Faleminderit për prezencën e Televizion Saranda në organizimin e sotëm, që ishte betimi për president të qeverisë nxënësve. Dhe ishte një aktivitet që u organizua me dëshirën e drejtorisë, dhe në këtë rast e përshëndesim mbështetjen nga drejtoria, sidomos drejtoreshën Manushaqe Mero, dhe nga mësuesit kujdestar, si dhe nga senator, pra nga qeveria e nxënësve. Ishte një aktivitet që pritej nga nxënësit dhe pati mbështetje dhe solidarizim nga gjithë komuniteti i nxënësve të shkollës sonë. Betimin presidenti që është presidenti i sapo zgjedhur Erion Çumani bëri betimin e tij duke shpalosur platformën e një viti shkollor, se çfarë objektiva kishte qeveria e nxënësve për një vit shkollor, dhe nxënësit ngelën të kënaqur nga këto objektiva që ne synojmë të realizojmë. Besoj dhe shpresoj që në të ardhmen puna do vazhdoj në më të mirën e mundshme, sa më efektive, dhe nxënësit, komuniteti i nxënësve të shkollës të përfitoj nga realizimi e objektivave të shkollës, nga puna dhe mbarvajtja e qeverisë nxënësve në drejtimin e kulturës, të aktiviteteve kulturore, aktiviteteve sociale, si dhe në drejtim të rregullores, por gjithmonë në funksion të mbarvajtjes së procesit edukativo mësimor dhe të funksionimit si një komunitet i përbashkët me rregullat të qytetërimit evropian dhe qytetar. Pas aktivitetit të betimit të qeverisë nxënësve, u organizua gjithashtu pjesa e dytë e konkursit letrar në kuadrin e muajit tetor, muaj i letërsisë, dhe ishin nxënës sidomos nga klasat e 8-a dhe të 9-a që recituan krijimet e tyre dhe poezi apo proza nga më të mira, pra fituesit e konkursit në stadin e parë. Presidenti i qeverisë së shkollës së nxënësi Erion Çumani bëri betimin dhe shpalosi platformën si dhe objektivat e qeverisë nxënësve për vitin shkollor. Unë jam Erion Çumani dhe jam presidenti i qeverisë i vitit shkollor 2017-2018. Objektivat e qeverisë nxënësve për këtë vit janë: 1. Vetëtimi nxënësve për rolin aktiv në jetën shkollore, forcimi i bashkëpunimit me strukturat mendimase për të zgjidhur problemet e shkollës. Rritja e shkallës së përgjegjësisë së vetëtruarit në zgjidhjen e problemeve shoqërore, duke sinuar në rritjen e edukatës qytetare. Nxitja e mendimit krijues dhe kulturimit qytetar për të shprehur lirëse mendimin e tyre, edukimin mendjan dhe traditat kombëtare të nxënësve, demokratizimi i jetës në shkollë nëpërmjet zgjedhjes së strukturave demokratike, të cilat nënvizojnë konceptet bazë të një shteti demokratik, evidentimi, nxitja dhe stimulimi i talenteve të reja, forcimi i lidhjeve bashkëpunimi midis nxënësve, duke nxitur dhjetë të miqësisë, tolerancës dhe respektit reciprok në shkollë kudo, gjallërimi i jetës kulturore artistike në shkollë dhe në komunitet, krijimi një ambienti të kulturuar në shërbim të shkollës e komunitetit. Si përvojë, si
pajtuesi i qeverisën të zëzve betohem se do të punoj për të ngritur më lartë vlerat e traditave të shkollës sonë për edukimin patriotik e atëtar, edukimin qytetar, emancipimin shpirtëror dhe kulturimin e gjithanshëm. 2. Do të çoj përpara përvojën e qeverisë nxënëse për zhvillimin e mbrojtjen e personalitetit, nxitjen e mendimit të lirë të nxënësit si pjesëmarrë aktive në procesin demokratik. Le betohem se do të jemi pa lodhur për të përmbushur interesat e dëshirat e shokëve të mi për argëtimin, duke rritur cilësisht shkallën e organizimit të aplikacioneve kulturore, artistike e sportive. Fjalën e morën edhe senatorët e zgjedhur, të cilët edhe ata në fjalën e tyre morën angazhime për realizimin e objektivave që ata i kanë vënë vetes. Përshëndetje, unë jam Mikaela Keçiri dhe jam senatore e klasës 6B. Ti je senatore dhe është vetëm e përgjegjësi. Për këtë vit shkollor, unë dua më të mirë për klasën time. Do mundohem mos të ketë probleme, po as konflikte midis njëri tjetrit. Shpresoj që kur të jetë nevojshme, normë mos të jetë vëmë instruksion në mendimin e presidentit. Dhe një nga gjërat më të rëndësishme është do të mundohem që problemet e klasës time të zgjidhen. Uroj që ky të jetë një vit sa më i mbar. Faleminderit. Unë jam Debora Radnosti, senatorja e klasës 7D. Dhe për këtë vit, unë do të thënë se do të bëjmë më të mirën për klasën time, në mësime, në sjellje, në rregull, dhe do të vëmë të jeni senatin për kërkesat dhe problemet. Do të përpiqem gjithashtu të eliminoj problemet që do të kemi në klasë. Është era e parë për mua që gjithëm si senator dhe do të përpiqem të bëjmë më të mirën për klasën time. Do të përpiqem të mbaj rregullin në klasë, të ndaloj konflikte, të rrit nivelin e bashkëpunimit, të ngrej zërin në drejtorinë e shkollës për vëmendjen e klasës. Unë ti senatori u premtoj se do t'i japë më të mirë në time dhe do t'a bëj klasën një ambient me kushtet e dhëna për të zhvilluar në filmin. Faleminderit. Aktiviteti u organizua në kuadrin e muajit letërsisë të arteve dhe me këtë rast disa nxënës recituan poezi të autorëve të ndryshëm. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj rishpall edhe njëherë vendet vakante për 35 krerët e hipotekave në të gjithë vendin. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj ka dalë në një deklarat për media, ku ka rishpallur edhe njëherë vendet vakante për krerët e 25 drejtorive të hipotekave. Ka pasur kandidaturat te për të dobta. 25% nuk plëcojnë as kushtet minimale, është shprehur ajo. Janë shumë të dobta dhe nuk arrinë që të kemi profesionistët më të mirë të vendit. Na ka rezultuar që për shkak të kësaj cilësie të rishpallim edhe njëherë vendet e lira vakante për drejtuesit e hipotekave, duke shtyrë afatin për 15 ditë. U bëj thirrje të gjithë profesionistëve që të konkurrojnë dhe të plotësojnë dokumentacionin e hapur. Ky proces do të bazohet vetëm në bazë të meritokracisë dhe nuk do të pranohet asnjë çok politike, ka theksuar Gjonaj. Le të ndjekim tani një informacion nga Bashkia e Himarës. Përfaqësues të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, Bashkisë së Himarës, Hipotekës së Vlorës dhe Aluiznit ishin në Himar këtë ditë në kuadër të procesit të bisedimit me banorët që pretendojnë titujt e pronësisë në objektet që preken nga projekti i rikualifikimit urban. Në përfundim të takimit me disa prej banorëve, kryebashkiaku Jorgo Goro deklaroi se strukturat shtetërore po bashkëpunojnë në kuadër të rishikimit të gjithë dokumentacionit për pronat që preken nga ndërhyrja që do të bëhen për rikualifikimin urban. Patëm një takim me qytetarët. Takimi i cili do të vazhdojë gjatë gjithë javës. Ditën e njëjtë që vjen do të ketë prap takim më intensiv. Ne si bashki, gjithë struktura jonë është e angazhuar dhe është në dispozicion të qytetarëve për të orientuar se çfarë dokumentacioni do të kenë ata në mënyrë që ky projekt shumë i rëndësishëm për bashkinë tonë, por edhe për vetë qytetarët të finalizohet në sukses në interes të tyre dhe në interesin e përgjithshëm. Ka theksuar Goro. I pranishëm në teren ishte edhe zëvendës ministri i infrastrukturës dhe energjisë, zoti Artan Shkreli, si pas të cilit Himara, si kurse gjithë zona rreth e rrotull, është menduar nga qeveria shqiptare me mbështetjen e pushtetit lokal që ky projekt për rikualifikimin urban të shërbej edhe si një projekt pilot për regjistrimin e pronave të njerëzve që kanë pretendime. Bëj një apel të fundit në mënyrë që sot një javë të jenë në dispozicion të këtyre pretendentëve për prona të cilat kanë dokument. Ti paraqisin këto dokumentat të enten tjetër në mjedise që do të vënë në dispozicion bashkia. Një gjë është e qartë dhe sigurt që ky projekt do të vazhdojë dhe nuk ka kthim prapa të projektit, nënvizoi Shkreli. Ai garantoi qytetarët e Himarës se qeveria shqiptare ka marrë të gjitha masat, kanë nxjerrë dhe fondin e dëmshpërblimit duke llogaritur sikur të gjithë pronarët do të hipotekojnë pronat e tyre. Këto do t'i marrin padyshim ata që do të çojnë procesin deri në fund. Projekti do të vazhdojë në atë formë që është miratuar në Këshillin Kombëtar të Territorit, i cili në vetvete ka marrë parasysh edhe sugjerimet që kanë ardhur nga konsultimet me publikun dhe aktorët që preken ose ndihmohen nga ky projekt, insistoi Shkreli.
Policia greke ka zgjesuar dy raste të transportit të lëndëve narkotike nga Shqipëria në Greqi duke vënë pranga 4 shtetës shqiptar. Dy shqiptar kanë përfunduar në pranga në artë Greqis pasi policia greke ka kapur me 55 kg kanabis. Dy shqiptar të arrestuar janë një 27 vjeçar dhe një 31 vjeçar, ndërkohë policia greke nuk ka bërë të ditur identitetin e të arrestuarve. Dy shqiptar të transportonin drogën nga kufiri i gjelbër për në artë me automjet. Sasia e kanabisit u gjetë e hetur mes disa shkureve, e ndarë në 53 pako me një peshë totale prej 54 kg e 837 gram. Dy personat u ndaluan nga autoritetet greke në Kalamia të Artës, ku kanë sekuestruar edhe dy automjetet që ishin përdorur për transportin e kanabisit. Policia greke gjithashtu ka goditur edhe një tjetër rast të trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Policia ka sekuestruar 6 kg heroin në Igumenicë, ku janë arrestuar dy shtetas shqiptar. Sasia e drogës ishte vendosur në një pjesë të sejuar brenda automjetit me të cilin udhëtonin këta dy shtetas. Në videolajmin e sotëm do të shihni urën më të gjatë në botë, 54 kilometra nga Hong Kongu në Zhuhai të Kinës, e cila përfundon në fund të këtij viti. Në videolajmin e sotëm po shihni urën Hong Kong Zhuhai Macao në Kinë, e cila do të jetë ura më e gjatë e kalimit të automjeteve në botë. Tuneli nën tokësor i saj përfundoi këtë muaj me sukses duke i dhënë fund projektit infrastrukturor, e cilësuar si ura më e ndërlikuar teknologjikisht, do të shkurtojë udhëtimin mes Hong Kongut dhe Zhuhait nga 3 orë në 3 minuta. Ndërtimi i urës filloi më 15 dhjetor 2009 e pritet të përfundoj në fund të këtij viti. Ura është e gjatë 55 km dhe struktura kryesore është 29.6 km duke përfshirë edhe një tunel në toksor. Seksioni më i madh do të siguroj një autostradë dyfisht me 3 kursi për trafik me shpesi deri në 100 km në orë. Një total prej 420.000 ton çeliku është përdorur në projekt i mjaftushëm për të ndërtuar 40 kula Eiffel. Ura përfshin teknologjinë më të fundit duke baluar tërmetin deri në 8 ball dhe një pesh deri në 300 mijë ton. Nderuar teleshikues, ndoqë që edicionin informativ të ditës. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.